jeni show Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, kjo është Ismaili TNT Run. Ismaili, kush ka me qëndru mas shumë t'i këtu na dishka po na blokohet se di pse. Na shta qënë shumë veta a se di puna shkafit. Që e përshama Ismaili tash ka rao dykat. Së grejt, ma unë nuk pështyna me ty qëtu, se nuk po mojnë me kap të saturin. Ose shtyna, hajde që s'po t'a prish. Hajde babës, aaaaaa, din. Edhe ta ka qitë këto matë male shumë kata. Shkaaaaa. Papa, për 34 sekunde Ismaili ki posë këtu ti. Dërsa ta këshyrim ta plajera tje, se di shka kanë me bërë, shka po thuj shti? Shka ka me thanune, unë e dohë me lakë tha. Shtyu pak ma të tje, riri ti vetëm qështu qështyu. Ova. Prit. Riri. Shok që po hi unë në skenë qëtu. Riri, mos li vrit. Prit se ta shduk si ka me i dohë dhe së shtu e cka rrita. Hecëna. Dil dhe dil, hajde. Qysh. Te ka uqje? Nice, ta shpajt. Prit, të sot pa. Shke shpet me ec? Dyer double njo. Prekem. Qajo, mirë tash. Okej, shok. I kena këtu 3, 2, 1. Që shke shpet me ec? Me citrele, a? Me 2. A bon me citrele? Po, ban. I kena. Të kjo ma pa vogël. Pse be qështu të po blokohet be? Tongësha Minecraftin, tongësha. Shukri kjo të une. Êshtë si... Jo të ti super ka punu atë dita, e ki po? Perfetash. A kom double jump pa? Po. Double jump kia? Yes. Aaaaaa. Dy double jump pa i ki. Ma kalove me njerë shukri rekord. 35, ciao. Ajde. Shubi ovi fort! O qenev! Edhe sa veta kanë vetë atje? Kime hec edhe non. Kse e së shukri ki double jump? Panika me njerë. Oho! I katërti! I treti! Shuki i treti! Je! Te voglja shuki i treti! Ta këshyri edhe 1 minut e 2 sekunde e smajt. Tut na. Shihemi na, ta këshyrim qësë po e prejna, qëtu të po vazhdojna me njerë. Hec tash, shtyra njerë, ka uqi po këthejan. Ajde. Hec tash, unë zejta njerë, jo si, jo kësi. Goja tje. Ajde. Okej, 24-she. A petë është ispojli me 24-she, ta këshyrim që po bëhet puna tash këtu. Kush po fiton? Space Jam që po i ledzon regullat, ispajt. Jo, s'jan regullat, veshem të këshyrë të shumë njësa. Ja, dishka po pon manipulime atje. Me këta t'lojes. Pse pës po mlen me double jump. Ha? Hajde. O, iki, po shumë njëma. Me 24 që i spojle ka pos poshdi 34 sekunda. Shukri, lete ta shumë të mëse majlme. Ajde. O. A banë me mdo në atë ikri? Gjini, karamfili! Uj. Banë me posë në kushemi të ranë malë karamfil. Që thirin shkurt? Fili! Fili! Para vërë dikush me posë të ranë malë dhe emrin shkelqa. Që thirin shkurt? A vure vja qilu? Qimi! Qimi! Kjo i vogël edhe përshonë, unë e ashojta. Ej! Shëmë tash. Kimi! E kina nga shkelqen, dy shkelqe e kina të mëllë. Kur përmenoj shumë nuk shajton, vë që tash që shqitojnë të shkurë të emri. Menoj, tash. E prejnë, ajtë. Regja, prejnë i këto, a? A bona, fajnë dejtë. Ani shumë. Gjë. Që të shpejt tash pak të kalojë rekordin. Njo e njo. Njo e katër! Njo e katër! E kemi video, njo e katër! Shpejt, shkojna atjeta, shhadat e shumë. Ashtu në largohë, na? Qek kuj largohët, pak unë e kësaj në krena në skenë me njerë. Qysho shpejt me ecë? Shqit. E të të reles. Që 100 lojtarë janë të lyqë që të ashtë këtë tjenë Tiranin. 2 mëj që këtu është, a? A e mirë. Yes. Shkumna, 3, 2, 1, 0. Shpejt, të reles. Po këtu nuk është mirë me gojë, shpejt. Se adi qysh mund është mund të qepë shumë? Po kërë nëshë për një me, jasëmar në veqec. Ismail!
Mosëm te koncentro. Shumë po blokohet qo kse ti pse drop FPS ko. Bane kompjuterin, se teme nuk blokohet. Nuk ko problemi te kompjuterin, pune ku prek diçka në Minecraft. Kompjuterin se teme nuk prek. Ovo dy kat. Ti qysa po blokohet, ha? Ju bërë nështë të vazë blokime, sho. Qe? Dy kat ku mra. Që kjo thuhet kurëm këqyrë zoti më shtremt. Do të dofë në kështë tjetër kam, tank pak zyrë tjetër. Ajt, se ju ka të zoju në ju, hade. Plus 8 coins, adhe sa veta ka të mërë të mërë? O, dhe një katë e ki poshtë. Yes. Jo, dhe dy? Jo, dhe dy, oj! Shka mërë kja kësho. Shumë është ti dofë, ta? O, qësha të të ka po ma kalove, më kalove. Një a gjasht, uhu. O, o. Hajde dhe më bjarë, o, dhe dhe tri kate! Spalë, mësë më jep panik me katat, lutna. Shuk jo i number one. Unë e ha qokolada Milka. Edhe i ha, kur qonan sabaj, ha tre Milka. Edhe a fuz, a pet e a fuz gjumë. Ja, shto ba. Pi provoj e stem për jep dy këshida i pes t'jo. I katër ti, por si t'kesh i treti, ja? I katër ti ki dik. I treti shkujti aty. I treti a pet, i dyti! Shuki, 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 një e pes të dy. Shuki, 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 një e pes të dy. Qëta se la. Shumë jam i fort, edhe double kësi timera e këmë zonë. Qështu që shemi na... Jo, po përvazhdoj me njerë. S'po e prejna hit që tu përshkojna. Që, ouf, me o të non. A pet 24! Ajde, ti 24 shumë në 12, që s'ka dertë. Po dhe qështu të mund është për luta? Shka më kush? Hello, say hello. Say hello kameras, hello. A gjish ato në Amerikë kur pojnë vlogë, kuja pojnë say hello kameras. Ajde, 3, 2, 2, shkum! Ajde, të shojmë i spawnit, të shka përmën. Si e ka njësa le toka. Oha! Wuhuuu! Shëpe! Se kina bokshtu, qka? Edhe mu m'ka bloku, my friend. Ka blo... Hanesh. Qe qe tash po zgjela. Gili. Mo, qe jem të ejt tash. Kuku pse jam të lyqishtu, ne? Tash me bo me ron, njera dhe u kry karriera jote. Karriera jote error! Muzika stojli error! Pak horror! Pak horror! Shuki por! Boba! O, që tu pata kalu rekordin me këto tri kate, a me njamin. S'kam pas pare, shka i kanë mitë e kam ba këto një kate, do kry, ej, shukri! A tash, pse me ki nërë be brightness be shukri. Shko, brightness? Tereja, unë e përshomër, a unë i kom syzat. Hihi, të kumë zonë pizki smajl. Shok, që kjo që shka të shtu. Shueni. Ajde, Bobos, ajde. Që. Mo, a ju sem të tanë, ti ma. Qo dhe pa në kamerë me t'po, njerëzit me t'po. Jam i fokusu më shumë. Më fokusu i smajlë. Qëta është me ke qitë ta mëftyrë. Po duhet se ti po foli shpak, qeq... Oooo, qita! Oooo, po trejnë, pa! Oooo! Ja, në nëmdhajt. Ma qora. Shukri, sot nuk jam për sen. Letash. Esta shuki shkoj. Shpejt. 102 player, ha? Ajde. E, 12 gjapet! Shuk, qyshke? Hello, shikus të dash. Say hello, kameras. Hello, që me që dhurën? Say hello, kameras. Mi dita, si jeni. Qysh jeni, a jeni mirë. Që, Ismaili po më shefët për mas. Ismail! Ismail! Që Bobi u qupu thot ku shkavo për tasin. Nuk bëdohet me herë, ej. O, Bobi. Pse e përdora double jumpin? Pse se urdove që op 2 kate, op 3 kate, op 3 kate, op. Ha, s'ka dhe. Qëtu e ma sigur të ketë une a qeli këtu ata kur zonve të mëzohet. O, vo, këtu kemi një shukri që është duke rarë. S'ka dhe që po kesh këj, hajtajt. Hajtajt shuki ku këto se arron, hajtajt kini me po. E duna, o, uj, ku ka këtu, a? Ora, e pasha zotin po gjithi, o, 46 sekunda. 46 sekunda, shno shok.
Ta këshyrim kush ka po bën tash. Hajde, çes tash, ndresh me këto shuket se çora ku ka dhënë. Hajde. Me tash bana një herë lop, vesh një herë bana lop edhe u kry. Që, lopu jam bë shukri. Pulla bo një vo, mu, mu, mu. A pet njiste kotër që? Ija, i nërmak. Shumë është i top shok që. Pra top, se është i top, pra top e ja qesi njiste kotër që, jo për në nësën. Shukri, jetë të full me ata të i dishka. E ko njëm të full, ka zonë? Me mu jangin, oh! Që, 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 pse mërë buda që për aftyrës të e mërë, mori? Ku je mërë ti? Sa ka të 3 kata apet! Ku ku je sërë ato këshirë? Aha, aha, ku e rruga? Ku me tje rruga? Jip, jip. Oj, vetëmi jam këtu, shukri, shukri. Kam një kamerë, si që shë, mund të sho. Ma. Me bobe tash bero kit kotët i kiro. Krejt, krejt. Që? Hello from the other side. Adela. Adela. E kom një shok e kam e në Adel. Adel, ej. Në klasë e kom pos. Përshëndesim Adelin me 2000 euro. Gjish. A që shtu dhe taman? Ejdela. Nuk, shkam të dimër Adela e kapëm do këtë me... Mashkuj qështu taman Ismail? A, mashkuj? I don't know. I don't know why. Because... Zdi për shumë. This is a car. A, je normal ti, ku i keni... Aaaaaa! Kja vesh për i natin janë i qëta. Pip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 
E jo, më straj. Njani 25! Shka bunëm? Njani 24, lujt ashtë njani 24, jo, jo, jo! Pse njom 24? Po s'kesh gati. Ani shukre, shtu po shkoj që ti e në Tiran. Shku më shok na apet 24, e tasht. Hajde, hajde, rekord jam ke njani 25. Te 12 jam të fitu. 12, po nuk mu nuk po mder 12, shto që jam të dominu. Nuk jo, nuk po më kujtohet. Unë jam të të fitu të 24, shetë ti të 12, kështu që... Nuk jam të... Boy, in English, please. In English, we say. Wow, ta është që kur t'ja njës më bloku. Qëtu të më boj ke mu gjithë, po ta është pse po ja njës më bloku. A të kujtohet për para ku bëshim kush bloku e ke? Ne, po ta është... Ma herë t'i ke pas ma t'nje. Jo be, du t'me prek aty t'ishka. Op. Po t'dalje thot t'isha aty ku s'mun është me kru. Ku deli smal? Ano, në shpin. Se, ali ku? Kur s'mun është me atjelo? Ku s'mish me kru mare? To e testuj spojli vjetër. I svalim më sëm të koncentro me të krune. Ku shukri ku, ku e të regal të është? Ku? Midis. Midis kujte. Shukri. Shukri se jëmë kukat. Të regal të është se meti mu pika. Pika? Vete brudën. Alla idja kur e shoj brudën, e thëm Ismailit me jasë pjegu. Ismail! Ismail, bruda është qaj që kjo pronari këti Minecraftit është bruda. A, e di, e di, ta shumë këtë e për. I redon të panica. I redon e ga forën, po bëga. Yes, a i lumë po. Bird Gamer. Bird Gamer. Ismail, e po të njojë 24 për ndo këta? Një 25, që kërë. Ismail, këtu u thuj edhe rekord, edhe shok, s'ka nevojë unë e më me lutë kësi loja. Atje i kom gati 2 minuta, që që shmoha prek të staturën. Valve, mo. Që? Që kjo e fajtor? 1.37, nuk kom interesat. 1.35, okej, hajde. 1.36. Okej, hajde. Qovë se del 12 lujnë, qovë se jo nuk lujnë. Last run, u kryu, u kryu, u kryu. Tu gjithë shka përfundar. Ani, shkaj, ani. Hajde, hajde. Ej, ku dura mëre? Shka me isa. Hajde, hajde, hajde. Që në ka arë një kuti. 12, hajde, që tu tash, tash. 2 minuta. Ciao, unë që po shtrana që atje shok, se as du mi pengu, se në thane recording kur. Rekto, rekto, se oho, ola. Shukri, shkajte po. Du shmoni pak atje në... Qe shok, po shtrana që...
Rreq ashtu mu pa. Shka me full më le. Jes që tu tash. Ja tash. Tash që tu ec. No. O mo. A s'ka në double jump. A unë të këshirë pëse s'po këcen. Uj. Kërç po pelina. Hello. Kërë i ka me po në temi. Mo. Gërç ko. Që shukri? Kërç po pelina. A s'ki lutë kërë janilja. Kom lojta ma... Po e dija ma... Shka jo... Kthetra... Dërkuci... Shka pëtë të janë dhe të qëta... Jo, me kësy za ma për... Po dhe për janine... E di më shesh me dorë për... Po... Kërës po për lena... Ose me kojnaka kur lush... Po sperot... Oj... Me kojnaka kom dominonen... Aha... Dominon... Svel nësat e kimon... Hmm... Qysh ve nësat pare nej... Unë alo kam se unë jam kanë dileri i kajnakam, kom shit. Po valaj. Që e shok bota që ku i lupu kajnakat ku janë. Ej, gërë qko pelina, ajde. Gërë qko pelina? Qere. Shukre se e ki ma që të e karce, u thy nja, nja u thy. 2 minuta ku posu me. 2 minuta! Kur? Kur ishalla? Kur? Kur? 2 minuta që e ma thejt. Se kina po kështu te. Dhe qem të këti 2 minuta e te. Ej! Ej! Këshelo mu. I dytje. I dytja? Shok, marrë mene që ka pëlqy, mos harroni me bërë shumë like, shumë share, shumë komente, shumë subscribe. Sa ma shumë që moni. Po që kini, shihemi na. Vida nasha.